Përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin në kanalin Histori Jete. Sot dua të flasim pak, të komentojmë edhe një herë të risjellim në sken rastin e vajzës 23 vjeçare Valeria Marquez, e cila u vra në Meksik në sallonin e saj të bukurisë nga një djalë i cili akoma në fakt policia meksikane nuk ka zbuluar se kush e ka vrarë Valerian. Dyshohet shumë, akoma nuk është e konfirmuar, por dyshohet shumë që janë pjesë e vrasjes së Valerias dy shoqet e saj dhe fakti përse kanë dashur që ta zhdukin Valerian nga faqja e dheut ka qenë xhelozia, mlefi dhe inati që kanë patur miket për Valerian. Por ka patur dhe hamendësime të tjera të fenomenit që Valeria ka patur probleme me biznesmen, ka qenë një gocë shumë e preferuar, një femër shumë e dashur që meshkujt e kanë përdjekur dhe si e cili prej atyre meshkujve ka patur qef që ta ketë një femër për zemër. Domethënë, edhe pse ju e dini shumë bukur, Meksika njihet për bandat më të fuqishme botërore. Por me njëherë pas vdekjes, pas varimit të Valerias që ndodhi për brënda 24 orëve, nuk pati një autopsi për këtë varim, në rrjetin social TikTok filluan të hapen TikToka pa fund, ku morën një numër followersash të frikshëm deri në 455.000 ndjekës në një TikTok, ku thonin që Valeria është gjallë dhe ka hyrë në TikTok, ka folë për jetën e saj pas asaj që ndodhi. Pas të gjithave investigimeve të menjëhershme që ne arritëm të bëjmë, policia menjëherë ka hyrë në punë dhe ka arritur të kuptojnë që TikTokët janë hapur në mënyrë jo ligjore, domethënë janë hapur fake, dhe videot e vjetra të cilat Valeria i ka patur në Instagramin e saj, në Facebookun e saj, pasi ka qenë influencere shumë aktive në për të gjitha rrjetet sociale, jo vetëm në TikTok, ajo ja kanë marrë ato video që i ka patur nga 10-15 minuta, apo nga 8 minuta, apo nga 9 minuta, dhe i kanë lëshuar nëpërmjet OBS-it, është një program që përdoret, i kanë lëshuar live në TikTok. Dhe këto live-et e kanë defokusuar dhe e kanë demoralizuar audiencën, sa që mediat italiane pushtuan rrjetin social duke thënë që Valeria është gjallë, Valeria jeton, Valeria nuk ka vdekur. Por ditëve të fundit është bërë shumë aktive një TikTok tjetër me emrin Candela. Candela është kjo goca që ju po shikoni tani në video. Domethënë është ekstremisht e ngjajshme me Valerian, është sozi. Domethënë, ne në asnjë mënyrë nuk kemi dashur të besojmë në sozi, ne në asnjë mënyrë nuk kemi dashur të mendojmë që mund të ndodhë një sozi, por çuditërisht në Meksik ndodhet kjo goca, e cila është sozia e Valerias, që është shumë aktive në TikTok, ku njerëzit i shkruajnë, njerëzit e komentojnë dhe Candela nuk është se jep ndonjë informacion që nuk është Valeria. Me patjetër që nuk është Valeria, që është sozi sepse ka një tatuazh në dorë të majt, po ta shikoni Candelën, ka një tatuazh, domethënë një tatuazh që e tregon që nuk është Valeria, por është tepër e ngjajshme me figurën të Valerias dhe ka një ngjashmëri të papar. Candela ka filluar të klikohet pa fund, domethënë videot i shkojnë nga 2.8 milion, nga 2.9 milion, të gjithë njerëzit e kanë fokusin te Candela dhe thonë që Valeria jeton dhe është gjallë. Nga të gjitha hetimet që deri më tani policia meksikane dhe prokuroria ka bërë publike, edhe pse fatkeqësisht nuk japin shumë detaje për rastin e Valerias, domethënë dyshimet janë mes shoqeve të Valerias, të cilat janë të arrestuara dy gocat që kanë dalur në fund të videos në TikTok, domethënë ekziston momenti ku e marrin telefonin të mbyllin TikTokun, me patjetër që shumë pak nga pjesa atentatit drejt Valerias është regjistruar, do të sa ka mundur live i TikTokut të mbaj,
Dhe në anën tjetër, Valeria ka patur një mesazh që do t'i vijë një dhuratë shumë e madhe. Për këtë arushin pellush apo për këtë derkucin që Valeria mban në dorë, domethënë nuk është diçka që Valeria e ka mbajtur të mbrohet sepse ka qenë e paralemëruar. Po në të gjitha videot të Valerias, Valeria ka mbajtur një kukull sepse e ka patur natyrën të tillë, domethënë ka qenë një Barbie girl, ka qenë një fëmijë i lumtur dhe pikërisht ky është momenti që Valeria e pati momentin e fundit të jetës së saj. Domethënë goca e cila po komentohet shumë nëpër TikTok që ka pushtuar TikTokun është një vajzë e cila quhet Candela Urea e ka TikTokun dhe është sozia e Valerias, domethënë gjason shumë e Valerian, kanë po të thuash të njëjtën fizionomi, kanë të njëjtën pamje, kanë të njëjtin stil të mënyrës se si bëjnë videot e TikTokut, por nëse do të futemi me detaje, do e kuptojmë që nuk është as pak Valeria, por është një vajzë e cila është një tiktokere që tashmë ndoshta edhe ajo mundohet të përfitojë nga fenomeni i Valerias, që TikToku i saj të ketë më shumë rritje, duke kuptuar se sa para fitohet nga rrjeti social TikTok. Domethënë ato që janë tiktoker dhe bëjnë live, luajnë lojra, fitojnë shumë nga giftat dhe nga live që janë hapur me Valerian, janë fituar shumë lekë sepse kanë shku shumë gifta dhe live i ka shkuar mbi 55.000 live, mbi 56.000 live dhe ka qenë diçka stratosfer që është bërë me rastin e Valerias duke defokusuar gjën, sikur Valeria po jeton, sikur Valeria është gjallë dhe sikur Valeria ndodhet në mesin e të gjitha atyre njerëzve, të cilët kanë qenë në fakt të fascionuar pas rastit të Valerias. Valeria fatkeqësisht është varrosur, ka ndruar jetë, është e konfirmuar dhe vari i saj. Nëna e Valerias akoma nuk ka dalë në një deklaratë. Familja e Valerias akoma nuk kanë folur. Nëna e Valerias duket vetëm në ditën e varimit, ndërsa të gjithë këto fenomenet e tjera që dalin, mua më vjen shumë keq, domethënë në Meksik ka njerëz të cilët përdorin dhe vdekjen e tjetrit për të bërë lek dhe konkretisht nëpërmjet TikTokrave këto njerëz bëjnë lek duke përdorur live-et e Valerias. Në fillim u mendua se po ndodhen diçka për të defokusuar hetimet, që do të thënë të rëndojnë punën e policisë, punën e prokurorëve, po jo, nuk është e vërtet. Do të thënë është diçka e sajuar vetëm për të mbledhur para dhe vetëm për të bërë para. Kjo është e vërteta e kësaj historie. Valeria fatkeqësisht ka ndruar jetë atë ditë kur është gjuajtur në live në TikTok, ndërsa gjërat e tjera që po dalin janë thjesht sozi apo goca që edhe make-upin e vën si Valeria vetëm e vetëm për të rritur followersa, ndjekës në përjetet e tyre sociale. Vajza në fjalë quhet Candela Urea dhe s'ka të bën fare me Valerian.